të dashëm ish të televizionit e Malisheves gjatë qëndrimit tonë këtu në Antalya të Turqis, në këtë qytet bregdetar me një klimë optimale, engrat, duke ditur që muaj janar është muaj më i ftoft në Kosovë, shumë ekipe nga Kosova kanë udhëtuar drejt Antalijës për të bërë përgatitjet për sezonën pranveror. Dhe ne këtu në hotel Melasa Lara në Antalya kemi takuar edhe ekipin e Arboris, e cila garon në Superligën e Kosovës. Kemi knaqësin që pran mikrofonit e televizionit e Malisheves është edhe trajneri më i njohur nga Kosova, Arnor Morina, si dhe kapiteni i skuadrës së Arboris, Labinat Ibrahimi. Trajner, faleminderit sipas që e pranuat ftesën e televizionit tonë për të bërë këtë intervistë. Me knaqësin më të madhe, ju përshëndes edhe unë ju. Shumë faleminderit. Faleminderit Labinat, kryesia e klubit, pra ka bërë përpjekje dhe për përgatitje ju ka sjellur këtu në Antalya. Sa jeni të kënaqur sipas me akomodimin këtu? Po ty e di që kushtet në Kosovë në këtë pjesë të vitit janë mjaft të vështira dhe nuk lejojnë bashkë stërviti optimale. Atëherë klubi dhe prezidenti kanë bërë të pamundurën që të vim në Antalya të Turqisë ku kushtet janë fenomenale sa i përket vetë akomodimit, ushqimit që është shumë pjesë e rëndësishme për sportista, edhe fushave të cilat janë në gjendje me të vërtet shumë të mirë. Kështu që pasi që me 5 janor fillu me pregatitje, me datën 15 kemi mri në Antalya dhe nesën me 27 do të kthehemi në Kosovë edhe do t'i vazhdojmë stërvitet në stadiumin e qytetit në Lipjan. Cila është qendja fizike e futbolistëve tuaj? Po gjithmonë ty punu në basë planit të si ne kemi hartu qysh maheret me trajnerët e mi, jemi në matje gjithë të përditshme të aftësive fizike dhe psiqike të futbolistëve. Natyrisht në është edhe taktike. Ajo është një pjesë e posaçme, e cila është mas kësaj pjesës që është shumë e rëndësishme. Dhe deri me tani kemi vrejt edhe në këto takimet kontrolluese që kemi pas, që nuk po ngjecim kësaj përket pjesës fizike edhe taktike prej kundërshtarëve tjerë. Kështu që mendoj që ditët në vim të cilat i kemi, do të na mbeten për me përfundu pjesën fizike, atë që ka na nevojitet, edhe rreth pjesës taktike të përmirësojmë disa gjëra të cilat i kemi vrejt në këto 4 ndeshje këtu, që kanë qenë pak më të mangëta. Kështu që besoj që deri me tani na jemi mirë edhe në bazë të vrapimit edhe në bazë të ndeshjeve, mirë po edhe në bazë të konceptit lojës të cilin e kemi përdorur gjatë këtyre 4 takimeve. Sa lojra miqësore zhvilluat? Kemi zhvillu 4 takime, kanë qenë me kundërshtar cilësor me renome, ka qenë Ahmad Grozny nga Superliga Ruse, e kemi pas nga Lokomotiva e Moskës ekipin B, që është i përbën për futbolizet ekipit parë dhe me disa DM3, kemi lujt me Akademia Pandev, që është momentalisht ekipi ma i vlerësum mas shkëndisët e tovës në Superligën Macedone, dhe sot kemi lujt me ekipin Minaj nga Ukrajina, gjithashtu ekipi Superligës së Ukrajinës. Dhe thotë kundërshtar mjaft të fort, mirë po na vetë kemi insistu në një koncept të tillë të ndeshjeve miqësore, për arsye se kemi deshë me pasë djemë tonë si po banë me ekipet të sjakën me shumë renome, me shumë tradit edhe me investime milionëshe. Kështu që nuk jemi as pak pishmanë soj për këtë soj pune, bile jemi shumë të lumtë nësepse jemi paraqit në mënyrën më të mirë. Ma mirë me thonë, jënë paraqit djemët në mënyrën më të mirë. Nesët patëm rastin që këtë luen e fundit miqësore, ta e transmetojmë drejt për drejt me kanalin tonë televizive dhe në faqen e Facebookut, pam dominimin e lojtarëve tuaj, ndaj Minas Ukrajinase, ishit në avantaj, pra shifët që jeni duke punuar edhe në aspektin fizik edhe në aspektin teknik. A keni prurje të reja? Po, një e vërtet e madhe e futbolit është që në gjitha fat kalimtar ka lëvizit lojtarë. Dikush ka aspirata ma të mdoja me shku me lujtë në ndërnje klub ma të madhë, klubi ka aspirata me pru diken që i nevojitet për konkurencë, në këtë formë kemi vepru dhe na, kemi pru disa futbolist të cilët janë të moshave të ndryshme,
mirë po do të na shërbejnë për rritjen e konkurrencës në ato pjesë ku kemi vrejt që ndoshta kemi çalu pak më tepër. Do të më thonë që të gjithë deri më tani e kanë bajt këtë barën e pjesës fizike mjaft mirë, edhe në pjesën taktike janë paraqit mjaft mirë, kështu që besoj që edhe kampionati do të na shkojë kështu dhe do të shohim se kemi bërë zgjedhje të mira apo jo. Kur kemi parasysh që ekipi i futbolistik Arbëria vjen nga një fshat, Dobranja e Madhe e Lipjanit, që zyrtarisht i ka 2224 banor rezident të përherëshëm, si pas regjistrimit popullsisë të Kosovës, dhe po e mban ekipin në Super League, nuk është pak. Mirë po, cilat janë objektivet tuaja, keni një konkurrencë mjaft të fuqishme, themi, në Super League? Po qysh ditën e porën e kom thonë që këto që ka bo Arbëria është një sukses historik. Edhe unë e botnisht e kom përgëzu kryesin e klubit, futbolistët të cilët e kanë arrit atë qëllim, trajnerët të cilët e kanë arrit atë qëllim. Mirë po duhet me thonë që me kalimin nga një rang tjetër ndryshojnë të gjitha gjanët. Për arsye se kërkesat janë tjera, mundësit janë tjera, mirë po mbi të gjitha na e kemi njeriu i cili e ka financu klubin edhe e ka mbajt klubin gjallë edhe në ligën e parë. E tash është me neve në Super League dhe gjerë më tani na nuk kemi pas asnjë problem sa i përket anës financiare apo edhe anës rreth punës optimale të cilë e nevojitet një klubi. Kështu që mendoj Arbëria ka bërë një sukses historik si një klub nga një fshat i vogël dhe këtë sukses duhet me përgëzu të gjithë. Por tash, qëka janë ambicjet? Ambicjet në me u stabilizu sa ma tepër në Super League, edhe pas taj me u po se me qëfar hapa mund të shkohet matutje. Për arsye se për pos që jeni në Super League, duhet me pas një organizimi cili prej vitet në vit duhet me u perfekcionu, duhet me pas një konkurencë prej vitet në vit matë madhe, e tjera, për me pas se deri ku mujnë me mri ambicjet e klubit me fondin momental apo me fondin të sejtë ka me pas për vitin ashtë. Si klub nuk është ndoshta të themi me aq i vjetër, por edhe i ri ju, klubi futbolistik Arbëria, si pas shënimeve që kemi marrë, do të thonë është nga vitin 1977 si klubi futbolistik për parimi. Mirë po, si që theksu tjo është për lakmi që nga një vendbanimi vogël tjetë në majat e futbolit Kosovës. Labinat, si ndjeni që jeni pjesi Superligës së pari? Faleminderit më pari jo si televizion që keni ardhë në Antali këtu më në bandë më mësi. Normalisht që është një ndjenë shumë e mirë. Ti jesh pjesë e Superligës, po ti jesh edhe pjesë e KFE Arbërisë. Jemi shumë të kënaqëm me punën deri tash që e ka bo duke fillu nga presidenti që ne ka ofru kushtet optimale, trajnerat, bashkë me stafin e ti që përbojnë në punë që këllgjyë, edhe ne si lojtarë duke i perfekcionu detyrat e cilat për i bënë të njëri në stërvitja dhe gjatë lëvesë. Labinat, ju keni kaluar në disa ekipe, keni qenë pjesë e Ulpianës, pastaj Prishtin, Partizanin e Tiranës, si ndjeheni të Arbëria? Normalisht, kom kaluar në gjitha ekipet shumë mirë, si në Prishtin, si në Partizan, 6 vite kom kaluar shumë bukë. Normalisht, tash jam orë në ekipin e qytetit tim dhe kom knasin që i bërë të njërë. Sa po mundën të inkuporohen edhe lojtarë të rinj edhe prurit e reja të kjo? Po, synimi klubit është që të rritët akademia klubit, tasi prurit e reja, besoj që i kemi me me shtabit teknik bashkë me kërësim, besoj që i kam bëhë zgjedhjet e duar, dhe ata normalisht që i duhen pak kohën e vetë, por me sa kemi pa deri tash, ata janë akomodu shumë shpesh, pasi Arbëria si klub mirë, si familiarizëm shumë shpet edhe nëse që i kemi prej shumë mirë me tra hapën. Presidenti ka plëcu të gjithë dhe kushtë, si nga ona financiare, si nga ona e kushtë, materialet gjithë. Pra ne edhe kemi ardhë në Antalip që si klub të rritmi sa ma shumë edhe objektivin kërësur të kemi ato që i kemi si klub. Ndeshët i zhvilloni në stadiumin e Kekut. Kur keni qenë pjesë e ligës parë dhe ndeshët direkte me Malisheven, kemi parë që tifozët janë mjaft zjartë. Nga presidenca, keni ndoni, apo ndoni institucioni qytetit, do të ta keni shtëpinë tuaj, edhe për trajnerin dhe për lojtarin. A du keni stadion, qytetit?
Në Dobraj është duke u punu stadiumi, mirë po për shkak të kohës tash janë ndërprerë punë, njëkohësisht edhe po bëhet edhe një fushë ndihmëse, që ka me qenë shtëpia e Arbërisë, edhe klubi ka me u bërë totalisht me punë në Arbëri, do të thotë aty edhe ku ka lindë, edhe aty ku ka me ekzistu. Edhe kjo është një shumë një e mirë, por duhet me thonë që kryetari klubit deri me tani ka bërë të pamundurën që na të kemi kushte optimale për punë dhe për lojë. Kemi fillu me lojtë në kek, mandej kemi kalu në flamurtar, tash do të shohim se ku do ta vazhdojmë me ndeshje, deri në momentin kur përfundon shtëpia jonë edhe kur bartemi të gjithë në shtëpinë tonë me lumturinë më të madhe. Po besoj që do të marrim ftesë edhe ne si televizion kur ta bëni shtëpinë tuaj të vim te kjo. Gjithsesi se ajo do të jetë një festë e madhe, jo vetëm për KFA Arbërin, edhe për njerëz që jetojnë në Dobroj, por për të gjithë, për arsye se po bëhet edhe një objekt sportiv i cili do t'i shërbejë të gjithë. Labinat, objektivat tuaja, fulle edhe kryetrajneri, po ti si kapitan? Objektivat dihet normalisht që t'jemi sa ma stabil në mesin tabeles dhe synimi kryesor është që t'jesëm Superligë dhe t'vazhdoj me objektivat që cilat i kemi dhe në plan program si kjo. Zotri Murina, Zotri Ibrahimi, falënderit shumë që ishit pjesë e intervistës të televizionit të Malisheves. Shumë falënderit. Me kënaqësi. Faleminderit juve dhe ju dëshiroj punë të mbarë.